dikush është problemi i zonjë që kur vjen njëherë në 6 muaj dhe e shikon vajzat e bukura që bredhin në blok, të duket një gjë interesante, po për ne që jemi këtu çdo ditë, jo, për, më fal. Ne që jemi këtu çdo ditë e kuptojmë shumë mirë që ato vajzat nuk janë në të vërtetë edhe as të emancipuara kur ulesh dhe bisedon me to. Më kupton? Ky është problemi, që jemi akoma në një stat në vendin ton, në të cilin kemi kaluar nga zonë, ajo që thot edhe zotria, zonat rurale, gratë mbyllura në shtëpi, me vajza nga 17, 18, 19, 20 vjeç, të cilat nga zona rurale dalin në mes të bllokut dhe janë një ekstrem i njërës gjë me tjetrën, e bëjnë kapërcimin në mënyrë të menjëhershme dhe ju dal nga dal, dhe përfundojnë nga mentaliteti në shtëpi i tmerrshëm, tek një shturje totale në momentin që dalin në rrugë. Dhe ky nuk është emancipim. Dhe këtë nuk po e them për t'ju kundërshtuar juve, më fal, këtë s'po e them për t'ju kundërshtuar juve. Këtë po e them që ta dëgjoj Mileti që po na ndjek, më kupton? Se është shumë e rëndësishme që këta njerëz që e sjellin këtë problem të dëgjojnë këtë që po them për ta ndryshuar këtë problem. Se ky është një problem shumë i madh. Po, atëherë, më kupton, dhe unë vetëm sot kam bajtur. Ja, apo fjalën rea. E mbarova. Dhe unë vetëm sot kam qenë shumë e shqetësuar për rastin e një nëne që vajzën 15 vjeç e kanë zier ta prostituoj dhe kjo e di pse vjen, nuk vjen se mamaja është jo sensibël ndaj vajzës, vjen nga mentaliteti në radhë të parë. Nga një mentalitet i tmerrshëm në cilin nëna është rritur dhe pastaj nga mentaliteti i ndrydhur që është rritur nëna e lë fëmijën të hapet si vajin lakra. Nuk e dia më kuptoni. Kaq kisha, faleminderit. Ne këtu kemi, më fal, a bën këtë? Dhe a bën vetëm të ndonjë gjë të lutem, vetëm një gjë. Jo, se është në Skype Elena, ka të drejtë. Vetëm ta dëgjojmë se është në Skype. Po, Elena. Më në pamundësi se sa ne këtu që jemi në studio. Po. Unë nuk edhe soros te kjo edhe këtu në Suedi. Unë po thëmë se që të pare, që kjo njës, ka me kushtu shtetit. Po mirë, dhe me bon një kanë kënim të mirë fillë. Se në një të në shumë, a nuk do të ishte me mirë. Për t'i shpenzuar për diçka tjetër, thuati. Programe, po, për me fuqizu gruan, për këtë nënën, me pas një rje.